Po e vërteta është se po, mirë po, e vërteta është manë I kyqën të temë, ka qenë, edhe unë mendoj që ai mundet me vazhduë për fashimin e Kosovës në të temë, kuptohet edhe ai është interesum që Kosovat përfaqësohet pra prej institucioneve dhe prej partive tjera parlamentare, në të rast edhe atyre opozitare. Edhe unë mendoj që është mirë që t'jemi gjithë. Po, a I frikoni, po menoj presidentit, me qenë se kur keni qenë një në opozita dhe partia juaj që besa dhe opozita në përgjithsi në protestat për demarkacionin, po që është akuzuar si një person që e ka shit Kosovën, e ka shit tokën për tradhti. A I frikoni një tradhti e po thëmë paqit në dialog që a imë nuk e bo kompromise, po thëmë dëmshme cilat paka shumë dhe janë përmanë në opinionin publik. A I besoni plëtsisht të aqit që me odhish? Po tani, shën në këto vendime individuale të prezidentit ose të mijat ose të njerit nga ne e këtë vendime nacionale, për cilat parlamentit duhet të jetë vendimin e vetë, por prezidentin në bazë të kompetencave kushtetuese përfaqëson vendin. E unë mendoj që është mirë që të vinë pra dhe parti tjera, në të rast edhe unë vetë dhe gjithë ne ta interesohen për temë, nga pozicionin kryetari të qeverisë se kam obligim u interesu për temat, për gjitha temat edhe dialogun, mirë po vetë agenda edhe punë që I kemi punë të shtëpisë që duhet me I kry, pra gati që ma bojnë pa mojshë mu me mbetë gjithkohon I fokusum në temë.